Unë di një të vërtet shumë më të madhe se kaq, që njerëzit gabojnë. Është e njohur ajo shprehje që mbyll gojën që të jetosh. Dijeni një gjë, që shumë nga ato viktima që shikoni që ikin pa pritur, pa fi plum kokës ati, tak si që a morën ati qunit para 2-3 avësh, ku ishte në Vlorë, me snajper, e malment. Po, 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 që hapën historit e vjetrat. Po, pra, po ju nuk e dini që reziku i mi mafi njeriut të vogël, është pikërisht kura i mbjullgojnë. Sepse, a i që është lartë, që ka bërë krimin, gjithmonë e ndjen veten të rezikuar, pavarësisht në ti i thua apo si thua ato që di. Sa ko që ti di, a i është gati të të vrasë. Kështu që a i të mos vrasë, ti duhet të thuash të vërtetën. Po, dhe sa të vërteta keni ju që si keni thënë akoma që deri diku mbroheni, se ju me të vërteta të mbroheni. Atere, që ta dish se sa të vërteta, gjëktu, që ta dish se sa të vërteta di unë, shko në prokurorinë e Tiranës, shko në prokurorinë në SPAK, shko në atë të përgjithshme, se janë letrat malë, janë me mira letra, shko në AMP, shko në drejtorit e policisë, ndash në Tiranës, ndash në drejtorinë e përgjithshme, dhe do të shikosh se sa të vërteta di unë. Kam 15 vjetë që një malë me letra janë për institucione, dhe ata tashti ka arritur koha që tani ata janë të detyruar të hanë njëri tjetrin. Dhe unë ja kam thënë prej kohësh, do vi një ditë që do hanë njëri tjetrin dhe do zijeni me shapka me nallane kokës. E njëf nallanen ti? Shapë pëdruri. Pse shqiptarët nuk e kanë këtë guxim? Prandaj të e nisa tek ju, por du dalë këtë pjesë që ne prandaj kemi arritur në fakt erxhi. Në pjesën më të madhe të kohës, në Shqipëri janë dy kultura, kultura mafioze dhe kultura koloniale, që në përgjithësi janë të lidhura me njëra tjetrën. Kultura mafioze është ajo që thot pikërisht mbyll gojën dhe kultura koloniale është ajo që thot bindju të huajt. Je qytetar i dorës dytë apo të tretë. Kjo është kultura koloniale. Dhe gjithkush kush është i huaj, është më i ditur, më i pasur, më i njerëzishëm, me të gjithat mirët me fjallë. Ndërsa ti e i hiqi, dhe njerëzve ju është ngulitur kjo në shekuj, sepse Shqipëria tre qereku në historisë vete ka në okupim. Dhe kultura mafioze është po e njëjta gjë. Në një farë mënyre, në kulturën mafioze, që është tashmë shumë e përhapur, është ajo mbyll gojën se të duhet ty me çabën ai tjetri. Kënaqur me pak, se është një tretë. Jo kënaqur me pak, kënaqur me atë që t'ja pun. Mos kërko ti, t'ja pun. Nuk ka rëndësi t'ja shumë apo t'ja pak. Po ti po nuk shkoj mendja me kërku, ta sjell vetë. Ta sjell vetun, po vetëm ti mbyll gojën. Kjo është kulturë mafioze, e kupton? Po kjo është shumë mirë. Spaktën unë nuk vë edhe trurin punë që ta mendoj që më duhet ajo gjë. Unë do të tregoj një tjetër histori mafioze ty që ta kuptosh se çfarë është njeriu. Mafia në vetvete ka lindur si organizat revolte. Jo si organizat krimi. Mafia ka lindur në jugun e Sicilis, në jugun e Italis dhe në Sicili, si organizat revolte, si organizat për të mbrojtur nga pushteti. Nga pushteti. Ashtë. Dhe të gjitha ta që benin një krim kundër pushtetit, shkonin në përmale, i mbronë të popullësia, dhe më thënë ishte si një loj lufte guerile, apo si një lufte partizane. Dhe prandaj ata e kishin të domozdosh me të ruani sekretin me njëri tjetërin, se po dilë të sekreti, dëmtoheshe njerëzit. Ashtë. Dhe nga dalë, kjo loj kulture vazhdoj pasaj historikun e vetë. E që da kuptoshti, një njeri i arestuar nga autoritetet, u dënuar rëndë, një ditë prej ditësh, shumë ko para se të mbyllë koha e dënimit, këthejt në shpi. Po pa u futur në obor, e shikoni jati. Erdhe bajta kë. Po erdhe vetë, apo të lanë. Jo ba erdhe vetë, ta kë. A dhe biri, tha, e përqafoj, se po të kishtë të thënë më lanë, do të të kishtë të trahtuar. E kupton? Në le dhe ne. Këtë dhe në informacion që... Po, pra, që në këtë trahtuar ne. Po, e kanë ato, ka lënë dhe këto, përstej. Me këte duhet të themë unë, nuk duhet të themë që beu një kulturë mafioze, po beu një kulturë revolte. Mos prisni që paran tja u japin ata nëse paraja është e jotja. Mos prisni që të drejtën të japin atë nëse kjo e drejtë të takon me ligjë e me kushtetut.
kam pas bërë një pyetje dikur. Hmm, bëj pra. Kur është fundi? I gjithë kësaj që retorikës i bëhet i deri tani. Atëre në ç'trend jemi ne? Atëre un besoj se jemi në trendin e mirë, po të druajtur. A do të bëhet Shqipëria? Kjo është. Atëre un jam i vendosur dhe pavarësisht se në të tëra format më shtën ik, më të tëra format, me ashtën edhe këshu që kur ju kam thënë që nuk kam dashur të bashkëpunoj dhe të bëhem troç me të tëra format, nga të tëra burimet. Dëgjonte? Ti bëj çfarë duash, s'pun kam unë me ty. Unë kam punën time. Po më le të mbaroj një herë këtë, unë pastaj ik. Prit edhe 2 minuta, pastaj se pret avioni atje. Dëgjonte? Edhe në ambientet e policisë dhe në ambientet të tjera të zbatimit të ligjit, kur ju kam thënë që unë nuk kam pranuar që të bëhem spion i X-it apo Y-it, që të tërë të tjerët me zi presin çdo sekond, që inshallah ju vjen në një ofertë e tillë, dhe ata më ka thënë, më, po ti pse s'u berem, dhe më, po ti pse nuk u berem, dhe më. Kur disa njerëz mund të keqë e presin në moment. Që me zi e presin, bile bëhet... Të vitit me ju. Bile bëhet një reklamimi madh, i fati të madh që e pret njëri unë, nëse bëhet spionit qias, apo i tjetrit, apo i tjetrit. Ti mund të bëhesh nëse ke... atë vullnetin, nëse ke dëshirë, nëse ke pasionin, nëse me të vërtet, do më dhe në këta është mu litur është që unë, këj duhet jetë zanatim, se nuk është keq që ti shërbesh një agjensi të inteligencës, por nuk është mirë që ti të shërbesh një të huaj, sepse kemi një ligjitonin. Dhe ti duhet i shërbesh vendit tëndë, nëse do të rishë në vendin tëndë. Me ligjë, shërbimi dhe një fuqie të huaj është vepër tradhtie. Me ligjë? Me ligjë është vepër tradhti, është veni në shërbim të një fuqie të huaj është tradhti, është e sankcionuar në ligjë. Po si ka mundësi që këto... Sepse kjo në ratë parë, kjo nuk është shtetë që u takon shqiptarve, dhe kjo është kryesoria, do më thënë këtu tradhtia është bërë normë. Që kur është tradhtuar Shqipëria? Gjithmonë. Gjithmonë? Gjithmonë. Që kur? Të paktën që nga Ismail Qemali e këtej. Edhe Ismail Qemali është? Përveç Ismail Qemalit. Nga Ismail Qemali e këtej, dhe më dhenë që nga Noli, pa tjetër Zogu e më the të tha, që a janë të terë në mrapa dhe mbi të gjitha Enverogja. Enverogja ishte njeri i rekrutuar nga shërbimi franceze dhe i shërbeu përëndimit dhe jo lindjes. Ishte kali Trojës kundër lindjes. Kundër komunizmit. Zogu kalit... Enverogja ishte kalit Trojës kundër komunizmit dhe kundër Afrikës. Kësot kalit Trojës të në Shqipëri? Kësot s'ka... Nuk ka kalit Trojës, këtu është... Këshu, do më dhenë, është një... Një fushë e tërë, pyllë dhe lëndina, me kuaj të lëshua razat. Po jo kalit Trojës. Këtë më prapë s'ma thejet, do bëhet apo... Unë do të bëjë për vete, ti dhe jeme mua... E kemë, e bugë, jo. A me ndonë se e lufton do të vetëm, e bëndë do të vetëm? Shiko. Si kjo është problemin? Edhe si kur unë ta luftoj vetëm, kjo s'ka kuptim. Sepse një vend që të bëhet dhe që t'jetë demokratik, nuk e bën njëri, a i mund t'jetoj vetëm shumë i lumëtur. Po vendi... Jeni lumëtur, jo? Qëfar kënajsi e jep kjo gjë? E vetëmja lumëturi... E vetëmja lumëturi që kam unë sot, është fakti që unë ndjej, që edhe kur s'ma thonë, ata e dinë që unë jam në të drejtën time dhe në të drejtën e ligjit dhe në të drejtën e shqiptarve. Sa vite keni që e bëni këtë? Po, 16 vjetë. 16 vjetë. Po të kthehesh të viti i parë që e keni njësur, do të bëni po të njëtën në rrugtim apo... Unë nuk e mi zotit bëjnë ndryshe. Nuk bëndë të kapë. Pse bëjnë do të ndryshe? Nuk e ima... Shiko këtu, unë i njoftë të gjitha lojet e jetëve të njeri jutë. Por nëse një njeri bëhet policë, themun, a i duhet bëj punën e policit. Ndryshe, do të vjedhin, bëhu a i duhet, je prapi respektuar, në sytë e mi. Po s'mu t'i eshe edhe policit dhe a i duhet. Po kjo plet këtë gjithmonë, a e minë të ashtë aje që në ardhen, gjithmonë plet keqë. Po falë njëherë ma mirë, ma burënorë, t'i edhe unë jemi djetër. Po unë s'flasë do të me kojnë tender, t'i që unë flasë me timen. Jo, mendja, pak. Po a edhe mendje në kam timen unë, se kam tender. Po jo, pik. Të lutë. Po që t'i e mund që ti, jo, kur. Ti, thuaj ato që ke përsen, thuaj po t'eshe. Po jo të kësha gjithmonë.
Po se ke shaj unë nuk e shpun për ty, shiko ande. Ata që shajn, ata që shaj unë e japin vetë për gjithë. Presion në njërë naive, pra shamane, si kur di. Të lutem. Po jë mërsh, ka të lutem se këtu jetojmë. Të lutem, shikoru. Shikoru. Më rrugën se shikoj unë. A do t'ja për gjithë. Që i në divenet duke jam unë. Që s'ma dhe pronin di. As ma ke marë. Ti s'din gjën botë. Ti ke darë për herë parë. Kus vetëm shaj kot çu buda. Pse? Ka mendimin e vet, nëse ke mendim tjetër. Ja, ja pa na mbyt vetë disa. Disa janë çmur. Jo, për të sa e vjen vetëm. Mos ofendo, nuk të ofendo. Për të sa e vjen vetëm të mbytur ti, domethënë jam mirë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Ik çu mirë. Ik se po the e the dy fjalë atë përfundon ndryshe ik tani. Ç'a do bësh? Asgjë. Lutem. Pam bana do të ri. Ne, mos mesazh. Vetëm shani kot. Igor çon po çavën atë. Ik të thash. Këta dhe problematikë është që shikoni, këtu janë pjesë e pushtetit, janë njerës të nëzitur dhe të paguar, dopje që raki, dopje që ofte, bënë të punaj. Po u shqitit kështu, nuk e bëni do të Shqiprinë. Po më të bën veten ose po pra bëni veten në veten. Po veten ose ti e tri se ti e 30 vjeç, un jam gjash, un shiko. Si njerëj, nuk po flas për rastin konkret. Qoftë si njerëj shitet për dy qoftë edhe një gotë raki ose birr, atëre ke identitetet të kapun për veshje dhe shkon aty ku duon. Po, po, atë pikërisht kjo ndodh pikërisht lufta me veten e çdo njeriu, nuk pikërisht kjo. Elem Shqipërinë e shkelim me kom. Pikërisht kjo ndodh me Shqipërinë, që njerëzit shiten për hiç gjë. Nuk e kuptoni? Njerëzit shiten për diçka, i shiten pushtetit, domethënë, është ajo shprehje e famshme nga servilizmi se ka gjetur asgjë e keqe njerëj. Servilizmi është shprehje e parë e inferioritetit. Nëse ti je inferior, ti i jep atij tjetrit të bëj çfarë doj me ty. Kafe kam pirë. Kaq është servilizmi. Do na e thush kush jeni? Unë jam Angel Luka. Jam Beratas, jam shkolluar në gjuhët e huaja, kam marrë një diplomë për gjuhën franke pas 8 vjetë studimi, dhe më thënë nga viti 74 deri në, sepse cikli ishte i apër, dhe më thënë e shkollën e mesme dhe shkollën e lartë kam bërë për gjuhët e huaja, për frëngjisht. Jam diplomuar edhe në një dy gjuhët e tjera, kam një eksperiencë 18-20 vjetë i ashtetit, dhe njof shumë mirë shërbimet e policisë, shërbimet e lisbatimit, shërbimet e prokurorisë dhe mbi të gjitha shërbimet e inteligjencës. Jam gjithashtu gazetar që në vitin 91 dhe kam mbi 100 video në profilin tim në Facebook, që ju mund të shikoni dhe gjithë shqiptarët mund të shikojnë. Në mbi disë të tjerave ka pasur edhe intervista si kjo këtu që janë dhe në ABC News, që kanë arritur edhe mbi 400.000 ndjekës, edhe sot në videot e mija ka video që i afrojnë 300.000 ndjekësve, e kështu me radhë. Juve ju falenderoj nëse këtë intervistë do të jepni të plotë të të pacunguar. Një, me të gjitha detaje. Okay. Dhe dyta mbi të gjitha, juftoj juve dhe të gjithë gazetarve, mbi të gjitha ata që kanë ekranet të plota, me pamje publiku, që unë ti të rekoj publiku shqiptar, gjithë dokumentacionin që disponoj janë me mira faqe, me vull policie, prokurorie, gjykate, çfarë doni juve, dhe shqiptarët do të shikojnë të vërtetën dhe ju jeni të sigurt që brenda një kohe jashtëzakonisht të shkurtër, një pjesë e mirë këtyre zullumqarëve të mëdhenj që ju detyrojnë juve të ikin, do përfundojnë atje ku me të vërtetë duhet të përfundojnë.